Kosovës a ka, as ka 50 metra, nuk e di. Por këtu është lokali 2 nivele, i përshtatshëm, 10 euro metri katror me TVSH, por edhe bisedoni me pronarin, pse jo, janë 2 nivele shumë të mira me tavanet larta, pasër 300 metra katror. Nalt janë 300 metra katror, çmimi është i llogaritur TVSH 10 euro metri katror. E ka pamje shumë të mirë, këtë është me rreth e përçak, me xhama, ju presim telefononi, mos pritni dikush tjetër e mira pishmanit, madje pse, se ku mas. Se dhe të shkojnë, Prishtina u bashku me Fush Kosovën. Pra, lokali është të rrethi i Fush Kosovës, nuk o shumë lartë, në drejtim të stacionit të autobusave, lokali i me njerë të banka, lokali i dytë. Parkingin private ka këtu, 2 nivele ka 300 metra katror. Një lokal fantastik për butik s'ka kush e ka. është tepër i renovum, i ndreshëm, po ka edhe për gjana tjera, për shembull për një ambulant, një klinikë, restorant. po mos i kallzoni për restoran është masë i volitshëm, masë i këndshëm, nalësia adekuate, me zërusa, me këto kamera, me gjitha, me dritat fantastike, pra 2 nivele. Shkallët i ka shumë gjana, WC-at i ka 2 të ndame, për mashkull dhe për femna. Për fëmi s'ka po mjen keq. Po që ka dikun ujnë s'ka me pagu. Veç rrymën, me cilën, edhe nëzjetë dhe ftohet, sistemi, nëzemi e ftofje. Muzika, drita, tanat janë. Sot veç bjeri tavolinat, montoj restoranin edhe ledhi pare, qdo ditë pazari ka 3-4.000 euro. Hajde për hajë rurime suksese. Krejt me tavolina e mushi shtu. Pra e ki restoranit krejt me tavolina, ujnë e ki gratis, veç me gjithë punëtor të mirë që vëjrë murdoni miserët, faleminderit ditën e mirë ju presim prapë, qëto janë fjalë magjike për punën në gastronomi.